Ka qenë dhe njerëzit kryesorë të Partisë Demokratike të Kosovës. Pas mungesës disa vite në opinionin publik, ka vendosur të rikthehet duke marrë pjesë në forumet ndryshme të Partisë Demokratike të Kosovës, për të diskutuar për Partinë Demokratike të Kosovës dhe për shumë çështje me të cilat sot përballet Kosova. Sot në studio kemi ish shefin e grupit parlamentar Partisë Demokratike të Kosovës, zotrin Adem Grabovci. Zoti Grabovci, mirë se erdhët sot. Mirë se vjen, faleminderit për ftesën. Zoti Grabovci, për disa vite nuk kemi parë shumë aktiv në jetën politike. Tani, si duket, keni vendosur të rikthehni. Më të njëherë faleminderit për ftesën, që po më shkakton një kënaqësi që të komunikoj publikisht të rikthehem komunikimit publik qytetarit të vendit tonë. Nuk do të thoja që kom qenë i heshtur, kom ndërprer aktivitetin tim. Për kundër asaj, unë kom qenë shumë aktiv, kom komuniku me qytetarët e vendit tim, para cilë një ndi obligim dhe përgjësi, për shkakt kalurësime dhe aktivitetet mija në të kalurën, në shumë procese, unë ndi obligim që aty në qytetarëve të cilët ju kom bë thirrje dikur, qoftë për organizim ilegal në strukturat ilegale të kohës, qoftë në kohën e pajtimit gjaqeve, kur kom bë thirrje familjeve të ndëruar shumë të respektuara për të shtri dorën e pajtimit dhe për të kriju një front që e kem cilësu ne me të drejt popullor, nga i cili theme përgjësit plot kanë drevju edhe shumë veprimet të tjera, për më së thonë edhe formimin e lidhës demokratike të Kosovës, se ne kem shtri në atë kohë pajtimin e gjaqeve në gjithë teritorin e Kosovës, në gjitha komunët e Kosovës, për mësë më thonë edhe në përfshatra të dhe vendbanimit të ndryshme të Kosovës dhe ato këshillat e pajtimit që të gjitha jenë qëndru në atë ko, në deg në ndeg apo strukturat e lidhës demokratike të Kosovës që kemë cilësu në atë ko si të domosdoshme për të thy lidhën komuniste, lidhën socialistit popullit punojt dhe për të bashkangjitur ide se qytetarëve të vendit për të mendu dhe të punu për të mirën e qytetarëve të Kosovës, pastaj edhe në kohën e luftës, kohën e pas luftës e kështu me radhë, prandaj unë di obligim dhe përgjësi që për asnjë moment mos të dërzohem, mos të ndalem, të komunikoj me qytetarët, të bisedoj me qytetarët, të qajmë hallet së bashku, ashtu qysh i kom qajt hallet në çdo periudhë edhe tash. Ndërsa një kohë ki të drejtë se kam mungu në media, në komunikimin publik, edhe këto kom pas arsyet e mia pak a shumë që janë të njohura për disa qytetarë. Për shkak këto, dorsa dalim do të gabojse. Tash pas një zhvillimit në procesi i cili ju ka penalizuar për disa vite, drejtësia ka dhënë verdiktin e vet duke ju shpall të pafajshëm. Cili është komenti i juaj për këtë vendim gjyqësor? Shiqon, para se gjithë është kom parasysh se ka qenë një tentativë për të më shmangur, për të agodit Partinë Demokratike të Kosovës, për të dëmtu edhe proceset, se në fundit unë jam një individ, po me gjithate kom pas mundësi me dhonë ma shumë, po unë kërë kom vrejt, i kom besu vetë vetës, kom besu në drejtësi, dhe ndoshta e nga shembujt e rallë që unë automatikisht kom kërku që drejtësia ta bën punën e vetë, dhe unë për të mos ndiku në drejtësi, jam tërhekur. Edhe nga shumë procese, edhe nga komunikimi publik që thash, por unë e kom pas parasysh se në fundit dhe të thot drejtësia atë që e ka thonë, e ka vërtetu, pa fajsin time, dhe unë e thash dhe të kthejem aty ku e ndi se kom venin, ku unë e ndi që mund të jap kontributin tim për proceset, për realizimin e synimi, apo për përfundimin, do shta është ma drejt të thuhet, për përmbyllin e misionit tonë të shajt, që e kem pas shqyrimin, pavarësimin, dhe tash e kem edhe konsolidimin e shtetit të Kosovës. Pra, e thatë, me ndoni se kjo qështi ka qenë edhe politike për t'ju dëmtu juve personalisht dhe Partinë Demokratike?
Po prej fillimit e mbarem ka qenë një tentativë politike, por ka qenë shterpe, ka qenë e pa menduar mirë si që po shifet qarë që i bon veprime tash para gjithë nesh se qka u ka ndodhë. Me gjithë atë, unë du të thënë se aty ndoshta kem pas disa biseda private, ndoshta bisede si për edhe me shaka dhe po pambarësisht për asaj, nëse dikush e kanë di vetën të lënduar, unë kum kërku falje, u kërkoj falje në gjithë kohë, ndërsa sa u përket angazhimit mija, unë nuk me ndohëm kur për asë një moment për punën tim, angazhimin tim, për kushtimin tim, për t'ju shërby qytetarëve të vendit tim. Ate do t'a bëj deri në momentin e fundit të jetës time dhe do t'punoj me përkushtim për këtë vend dhe për këtë popull, sepse unë kam në temelet e këtij vendi, këtij shteti, disa gjenerata edhe të familjes dhe i kam shokt më të mirë të idealit, të punës, të aktivitetet, të luftës që kanë fliju për këtë vend. Prandaj, gjaku i tyne, sakrifica tyne, vepra tyne, ne nuk në lejon që të rrim duar kryq. Ata kanë bërë gjithë shka për Kosovën, ne kemi bërë vetëm diçka për Kosovën, për vendin tonë. Si që tha zoti Graboci, edhe jo domethënë për vite keni qeni targetuar, domethënë duke ju dhën epitetet ndryshme edhe pashtu proceset gjyqësor duke u cilësuar si afera pronta. Por tani kemi një qeveri të re që pothuajse dy vite, e cila vazhdimisht po kritikohet nga mediat se për atë që e ka kritiku Partinë Demokratike sot pothuajse po i kap gjitha institucionet e pavarura duke filluar prej bordeu ndërmarrjeve publike. Cili është qëndrimi juaj për këtë sjellje të kësaj qeverisë ndaj ndërmarrjeve publike, ndaj asaj që njihet si publike në Kosovë? Më me të thëmë të drejten, me bon një krasi me veprimit e kësaj qeverie dhe veprimit që i kemë bon e, nuk e ndi vetën mija. E ndi vetën shumë të lënduar dhe të fyrë. Sepse me angazhimet tona, pa më varsisht për asaj se ne kemë pranu dhe pranojmë, se kemi bolëshime, një punë që kemë kry para 20 viteve dhe në rrethona krejtësisht tjera, në mundësi kushte krejtësisht tjera të disfavorshme, sot ndoshta në këto kushte, në këto rrethona, me këtë përvojë që kemi, do ta kishim kry shumë më mirë. Po unë them me përgjithësi plot se ne ju kemi përgjegjë, kemi ditë, t'i vlerësojmë kërkesat e kohës, kemi pas guximin që të ndërmarrim hapat e duhur dhe vendimet e duhura, dhe gjithsesi kemi pas vullnetin për të punu dhe për të përgjegjë aty në kërkesa. Prandaj ne gjithë ato që përpjekjet tona që kemi bërë gjatë rrugtimit ton, nëse flasim të pas lutës do të thotë për 20 e sa vite, absolutisht ne kemi bërë përpjekje që me çdo veprim tonë të shërbejmë qytetarit të vendit dhe të fillojmë të krijojmë kushte sa më të mira për një jetë më të mirë, më të qetë, më të sigurt për qytetarët e vendit. Dhe ato veprat tona, sukseset tona nuk janë të pakta. Kuptohet, edhe një herë po them, duke i pas parasysh edhe ndonjë gabim gjatë punës që bëhet, mirë po, nëse ti gabon gjatë punës, ajo është gabim dhe jep në fund fundit edhe një rezultat. Po gabimi tragjik, fatal, është atëherë kur ti nuk punon fare. Dhe kjo qeveri, ne mund ta cilësojmë vetëm një qeveri të mashtrimit, të demagogjisë. Dhe lirisht e them me përgjithësi plot se kjo qeveri do të mbetet në historinë e vendit tonë, të shtetit tonë, qeveria më e dështuar e cila nuk identifikohet me asnjë vepër të asnjë lloj natyre, po çdo kund ka vetëm dështime. A besoni se kjo qeveri gjatë këtyre viteve ka pasur ndonjë sukses në ndonjë fushë qeverisëse? Në cilin plan po do me diskutu, Mohamed? Në planin ekonomik, politik, diplomatik, cilin, nëse nalëm në planin e zhvillimit ekonomik të vendit, unë e du të përdor vetëm një fakt, që është besej i mjaftushëm dhe këta mas mirë tim din dhe vlerësojnë ekonomistat, ekspertët e fushës, një shteti, qëfare jemi ne, të hiqen 800 milion, 800 e sa milion nga qarkullimi, unë e besej si është një kushti mjaftushëm, se kjo qeveri është qeveri e mëspunës, qeveri e dështimit në planin e zhvillimit ekonomik të vendit. 800 milion mja u marë bizneseve, ekonomisë, projekte të cilat kanë pritë të realizohet,
zhvillimit, absolutisht është një goditje maramense. Dhe këto nuk mund të bëj një njëri normal, një qeverisje normale, me kapacitete që e dun vendin e vetë, po unë nuk du të them se kjo uroj që mës tjetë e qëllimshme, po unë e vlerësoj këto si në munges të kapacitetin, në munges të përvojës, në munges të dijes, munges të vullnetit, munges të guximit, sepse unë kom dëgju disa herë në përmedja se po dën të ruhet buxheti. Po ai buxheti shtetit, ajo djerës të qytetarëve të vendit, a djerës të qytetarëve të vendit duhet të je i thirun i obligum për me shëndru në vepra, me fut në qarkullim, dhe duke fut në qarkullim atë kapital, ti e bën edhe rritjen e tina. Unë po bëj një krasim vetëm me qeverisin e parë, kërë ke marë qeverisin, tha që ne ke marë me një buxhet dikun 500-600 milion, po ne kem fut në qarkullim atë buxhet dhe kemi arrit sukses të jashtë zakonshëm që ai buxhet të futën në qarkullim dhe e kem rrit vlerën e tina që pastaj për të mrinë 1 miliarde për të mrinë 1 miliarde gjysë, 2 miliarde e kështu me radhë. Por njëkohësisht kemi shëndru, kemi kriju edhe vepra të cilët sot janë në dispozicion të qytetarëve të vendit. Infrastrukturën është e pakrahasueshme se në çfarë gjendje kemi marrë ne. Krahasoni ju vetë, i bëj thirrje çdo qytetari të Kosovës, le ta krahasoni atë. Autostradët kanë qenë vetëm onër mi po. Objektet shkollore, nga kontinjer që e kemë morë ne, janë ndërtu objekte moderne. Ndërsa, sot, qka kemë? Se qeveri i ka taku vetëm ato objekte shkollore, mi modernizu, mi pajis me pajisje moderne, dhe për të kryu në zonëzve tonë, në simulanzve, për të kryu kushte për një punë, për një cilësi sa më të mirë të mundshme. Pastaj kemi rritjen e pagave që ka ndodhur në qeverisin thaçe. Të lutem, le të nalen të gjithë ubejthirim në simulanse. Ne kemi pas kom qenë dëshmitarë pjesëmarrës në takimet kur përfaqësuesi sindikatëve i kanë lutur zotit thaçe që mos t'ia çarrojë raportet me Fondin Monetar dhe Bankën Botërore. Përkundrazi zotit thaçe u ka thonë kjo është punë ime. Unë du që ju të jeni të dinitetshëm, i dinitetshëm dhe të drejt për me kërku pastaj cilësi në mësimdhënje, ki atëherë kur i krijojnë mësuesit, edukatorit, vërtet kushte më të mira të punës. Ndërsa që ka pëndohë tash, për ai Fond Monetar Ndërkombëtar, për kërkon nga qeveria aktuale rritjen e pagave, ku në kohën e thaqet, ka kërku që mos rriten pagat. Ndërsa Zoti thotë që ka marrë vendim, i ka rrit pagat, por njëkohësisht ka dëshmuar se me punën, me angazhimin tonë, që sukseset që kemi dhënë në prap raportet me Fondin Monetar dhe me Bankën Botërore dhe me gjithë alatet tonë kanë qenë të shkëlqyera. Edhe këto raporte nuk janë kriju, nuk ne kanë pikë nga qielli. Nuk ka ardhur ndonjë Superman këtu për të na krijuar ato raporte. Por këto raporte janë kriju edhe me Fondin Monetar, edhe me mekanizma tjerë, e mbi gjitha me aleatin tonë, më të natyrshëm, më transishëm, me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, duke mos e përjashtuar edhe Bashkimin Evropian. Po unë e them çdo kohë, do ta them edhe këtu, se ne kur ta përmenim emrin e Shtetet e Bashkuara të Amerikës, duhet televizim. Për ne, nëse e shohim në aspektin fetar, është vend i shenjtë. Sepse atë që kanë bërë Shtetet e Bashkuara të Amerikës për ne u jemi obligim për jetë të jetëve. Po obligimi i jonë kërshi Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ata kanë vetëm një kërkes nga ne, që ne të punojmë për vendin tonë, të zhvillojmë vendin tonë, të rrisim shkallën e sigurisë në vendin tonë, mos të provokojmë situata që farë për provokohen kove të funit të panevojshme. Kur jemi të provokime, zotë Gabosi, një ndër sfidat kryesore kësaj qeverie ka qenë Veriu, ku për disa muaj dhe më dhe kemi një situatë të tensionumë atje. Se ke parë qasën e kësaj qeverie në raport me këtë pjesë dë vendit? Mamet nuk mendoj që nuk guxojmë i shiqur gjërat shkputshëm. Se ajo është vetëm një shkas. Është një avantur. E një njeriu të papërgjeqë. Një njeriu që i mungon guximi. Ne fjallëm për kryeministrin. Për kryeministrin, pikërisht, fatkeqësi se institucioni kryeministri për mua është i shenjtë, është shumë i rëndësishëm. Po për përfaqësuesin aktual të ati institucionit, për Albin Kurti.
sa me veprimet e veta, me punën e vetë, me deklaratat e veta. Pa del tamam për shpërfaq vetë vetën si ai të gjitha i mungojnë vetëm një ko. Demagogjin, mashtrimin, se s'po du më thonë rrenën se po të nglonë dërshta vrasht para qytetarët vendit, po ne nëse i balavaqojmë deklaratat e dhe veprimit Albin Kurtit në opozit, premtimet në fushatën zgjedhore që u ka bo qytetarëve të vendit, veçanërisht në manipulimin që ka bo me rinin e Kosovës, dhe qëndrimet e ti sëd, punët e ti sëd, veprimet e ti sëd, bin kërcisht ndesh me krejt kalurën e ti dhe me gjitha to premtimet që u ka dhonë qytetarëve të Republikës e Kosovës. E deri tek rasti apo inskenimi një marrë me një problem, jashtë gjitha, pa asë një arsy, ne kemi qenë në procesin e bisedimit. Dhe ai ka qëndasht me pas guxim, me pas kurajn, me pas vullnetin, me vepru edhe këtë proces me përmbyllë sukseshëm, ashtu si që u ka premtu qytetarët e Republikës së Kosovës. Tensionin pjesën veriore filloj për shkak të targa, apo pas kësaj filloj një reagim i serbëve lokale, cila qoj në largimin e serbëve nga gjitha institucionet lokale dhe qëndrore, dhe sot në atë pjesë kemi shumë pak rend dhe legjë. A besoni se kryeministri Kurti këtë ka bërë me ndonjë plan për të arritur diçka në procesin e dialogut me Serbinë? Unë dëshiroj që Zoti Kurti të ketë bë këto veprime nga mazdia. Për më thonë që janë bë të gjitha këto veprime qëllimshëm. Me fol për Vučićin, për Dačićin, për fasust aktual në jetën institucionale të Serbisë, për mendimin tim është e tepërt, është e papranueshme. Ne e njohim shumë mirë se kush është, çka mendon Dačići, çka mendon Vučići. Të janë thjesht në betorina të ish sistemit ka Milović janë. Dhe na nuk duhet të çuditem. Ata në vazhdimësi kanë vetëm një synim, destabilizimin e Kosovës. E rikthimin halate të dhunës, terrorit në popullin e Kosovës. Po unë jemi gatshëm të flasë se çka jemi ka bëjmë ne. Për mja pamundësu Vučićit, Dačićit, realizimin e synimit të vdeta. Pse ne po bim në provokimet e tyne. Pse ne me dashje po pa dashje për servojmë për që thot populli për u bojmë penalti. Sot, nga një sistem kriminel, që kanë bodë të gjithat këqijat në këtë venë, në këtë popull, sot, me veprimet tona, për shifni, për ja kryoj mundësin që Vučići me dalë në rolin e paqëdashësit. Kur është krejtësisht e kundërta, edhe bota e din shumë mirë, se Vučići, edhe këto nuk përthëm dhe një diçka tre. Vučići, Serbia, gjithmonë ka qenë si mosh e përdorur nga Rusia. Dhe prapa tyne edhe në luft, ne imi përbalë edhe me ushtarët rusë në teren. Jo vetë me ushtarët e Serbis. Por, pa pjekuria politike, pa dituria, unë dëshiroj kështu të ata cilësoj, prapa përthëm për mësë të e mërtu me emër Matron, ka bo që thjesht ne t'ja japim një shans Vučićit për të ndërmarë disa veprime. Dhe çdo veprim që shkon që nga tabelat, t'lutëm, cila është arsye, kush mundët një njeri normal me arsitu kur kërkesa, këshila e aleatëve tonë më të rëndësishëm, Shtetet e Bashkuara të Amerikës kërkojnë 3 muaj ditë, jo 3 muaj, po 6 muaj. Këshillat e Amerikanëve ne në kanë shërby gjithni për të qitë hapa për para, sepse e kanë dëshmu edhe në kohën e luftës, edhe të paqes, se janë meq dëvërtet të Kosovës. Pas 3 javësh barikada në atë pjesë të vendit, si duket, më në fund kemi një pajtushmëri që të largohen ato dhe për këto po vendosë presidenti i Serbisë. Kjo veprim po vije pas institucionet e
e Kosovës e lirua në arrest shtëpijak në ish policë serbi që li dyshuaj për vej pra terroriste. Pas këti vendimi kemi parë në reagim të fuqishëm të kryeministrit Kurti dhe të Ministrisë Drejtësisë duke i sulmuar atë prokuror dhe atë gjyqtar që ka marrë këtë vendim. Si e keni parë reagimin e tyre? Jo, unë e kam parë edhe një shpërfaqe, jo reagim të fuqishëm, po një qyqarlak të kryeministrit vendit, të presidentes së vendit, dhe një paftyrësi tyne, kur botërisht para qytetarëve të Kosovës bojnë përpjekje ta fshehin të vërtetën. Por, duke i falëndëru BE-s dhe Shtetet të Bashkuara të Amerikës, ata e thanë hapur. Se kjo ishte një marrëveshje politike që ka bë Albin Kurti dhe përfaqësuesi ton institucional. Dhe mbi bazën e një marrëveshje janë liru edhe polici, edhe shumë veprime tjera që e në bo. Prandaj, unë kur thash në fillim, se kanë marrë hapat të pa matur, të pa analizuar, qoftë me tabelat, qoftë me shumë qka tjetër që ka pasu, me kërsnimet që kanë bo, lutëm në verim në vendit, po edhe në Kosovë, do t'i kujtojmë shpesh enklavat që i kemë pasë, në Graçanicë, në gjitha vendbanimet serbe, kanë qenë të rrëthura dhe të mbrojtura nga këfori. Aty nuk e mujtë me dëpërtu pa u identifiku që dhe levizje. Pa aty o deshtë një punë e jashtë zakonshme dhe ne kemë bashkëpunu edhe me deputetet serbë. Njerën nga ta kom qenë edhe vetë që kom bashkëpunu dhe u jemë falëndëru shumë aty në deputetve që kemë shku në gjitha vendbanimet serbe. Kemë dëpërtu atje edhe në veritë të vendit. Ne i kemi eliminu të gjitha ato dhe kemi kryu një jetë të sigurt, të qetë për çdo qytetar të Kosovës. Edhe ata qytetar atje. Edhe ata janë qytetar të Republikës së Kosovës. Dhe ne kemi bën për ta. Dhe kemi kryu kushte edhe të sigurisë, edhe të zhvillimit, edhe të gjitha. Kemi eliminu edhe ato grupet kriminale që kanë qenë në atë kohë atje. Kemi instalu sistemin e drejtësisë. Edhe gjitha strukturat e shtetit kanë fillu të funksionojnë. Ne kemi qenë shumë të vëdishëm se kush janë e qka janë. Por ne kemi desht hap pas hapit e arrim të qëllimet tona dhe të asigurojmë shtetin tonë. Kur thani se kjo është bërë marrëveshje politike, zotë Gaboci, a keni ndonjë argument dhe një gjë e tillë sa më të ndikoj në proceset e ardhshme të Kosovës me Serbinë? Ose cilat mund t'jenë pasoja që mund t'i shkaktoj kjo Kosovës? Shqyqa, për mu ka përëndu koha kur mjeti i dhunës është përdor për zgjidhjen e problemeve. Unë uroj që kur mos të ketë nevojë për përdorimin e atij mjeti, që është mjeti i fundit. E them me përgjithësi se nuk e kem dëshiru as në atë kohë luftën, po ka qenë e pashmangshme. Dhe ne ju kemi përgjigjë në atë kohë. Kush ka pasë vullnet, kush ka pas guxim, ai ka pas mundësinë të dëshmojë vetveten. Ata frigacaket që janë ndërzu si leprat, në atë kohë nuk i kanë përgjigjë kërkesës së kohës. Sot Albin Kurti po bën përpjekje që ta luajë rolin e heroit. Po më pitham nga këto Albin Kurti dhe çdo qytetari të Kosovës. Koha e heroizmit ka qenë dhe ka shku. Dhe ajo është e papërsëritshme. Dhe uroj që kur mos të ketë nevoj për heroizma. Por Albin Kurti mund të jetë hero, të bëj vetën hero, me ndëni vepër për të kryu për qytetarët e vendit. Për të përmbyllë procesin e bisedimeve, suksesëm ashtu që shu ka përmtu qytetarët e Kosovës. Se dialogu dhe të përfundojme një marveshje me njohin reciproke në qendër, sot ku është ajo. Prandaj çdo ditë që po kalon, kjo po degradon. Dhe sot, pozicioni i Kosovës është shumë më i dobët se sa ishte dje. Sot Kosova është kthy para 20 viteve si ka qenë. Çdo gjë që o ndërtu po tentohet të degradoj. Dhe kjo është përcaktimi e Albin Kurtit, se ka deklaru, ju lutëm ju gazetarë, nalë në deklaratat në parlament, në protesta e tjera që ka prëntu se unë do të anulloj të gjitha marrëveshjet e arritura. Prandaj dikush ka mision për të ndërtu shtetin, për të qliru vendin, e dikush ka mision
për të shkatru. Prandaj Albin Kurti do të njihet në historinë e Kosovës njeriu më i dështum. Në historinë e Kosovës për përsëris do të mbetet njeriu më i dështum, që nuk identifikohet me asnjë sukses, me asnjë vepër që ka kriju deri më tash. Uroj që në të ardhmen ti bëj thirrje mendjes dhe të nalet, të marrë, të ushtrej përgjësitë e veta, të përgjigjet kërkesat të kohës dhe të krijoj barën do një vepër dhe me cilin do të identifikohet. Zotë Gabosi, pjesën e dytë intervjisës dhe doja ta fokusojmë të çështja e opozitarizmit në Kosovë. Sa jeni i kënaqur me opozitarizmin që e bën partia juaj, Partia Demokratike e Kosovës? Shiqo, Partia Demokratike e Kosovës është një parti me vlera, me një potencial të jashtëzakonshëm që ka në brendinë e vetë, por aktualisht nëse më thu se sa jam i kënaqur, nuk jam i kënaqur, jam i pa kënaqur, sepse ende s'kem arritur që ta mobilizojmë atë potencial, ta fusim në veprim. Kemi mungesë të komunikimit me terrenin, me njerëzit, me qytetarët, cilët në këtë kohë, në këto kushte, në këto rrethona, kanë nevojë shumë për të na ndëgjuar, për të shprehur mendimet e tyre, për të japur vlerësimet e tyre dhe pastaj për të vazhduar matutje. Por ne duhet të kemi parasysh një rrugëtim, e kemi pas shumë të vështirë, një goditje të tepër të rëndë të Partisë Demokratike të Kosovës. Padrejtësia që i është bërë këtij vendi dhe këtij populli do të jetë një nga padrejtësitë më të mëdha. Megjithatë, unë mendoj që duhet vlerësuar shumë lart nga dëshmërinë e leadershipit të Partisë Demokratike të Kosovës, se ndëgjoj shpesh kanë votu se kanë votu gjykatën. Absolutisht asnjë veprim nuk është bën pa vetdije. Çdo veprim që kemi bën, ne e kemi bën me vetdije. Edhe atëherë jemi deklaruar se është e padrejtë. Kemi qenë të bindur se po shkaktohet vendit ton, popullit ton një padrejtësi jashtëzakonisht e madhe, por kur kemi bërë analizën e fundit, absolutisht ne kemi treguar nga dëshmërinë dhe kjo duhet të vlerësohet shumë lart, dhe herdo kur do historia do ta njeh kështu, nga dëshmërinë e leadershipit të Partisë Demokratike, që kur të është në pyetje interesin nacional, ata janë të gatshëm të japin çdo gjë prej vetes së tyre. Çfarë do të bëjë leadershipi? Prandaj unë mendoj që këto rrethona Partia Demokratike është duke bërë përpjekje me marr vetveten, duke falëndëru potencialet të mërëndshme dhe njëherë që e ka të jashtëzakonshëm, ka nga dëshmërin, kanë vullnetin aktivistët e partis, shumë autoritetet e partis, sepse nëse nalëm i flasim të kë autoriteti nuk është diçka që mund të adhuroj unë e ty apo ti mu. Unë mund të adhuroj këtë gjaket, po autoritetin që e ka mund apo edhe e kundrëta, që e këti nuk mund t'ja japim një një tjetër. Ky autoritet krijohet me kohë, krijohet me vepra, krijohet me angazhim, me përkushtim. Dhe në radhët e Partisë Demokratike të Kosovës i kem autoritetet që ju kanë përgjegjë në gjitha periudhat e kohës thirrjes së vendit tonë, popullit tonë. Dhe ata janë të gatshëm, të mobilizohen, të aktivizohen, të marrin përgjegjësi dhe të kryjnë detyrat e veta dhe t'japin llogari. Dhe unë besoj fuqishëm që shumë shpejt Partia Demokratike do t'i kthehet vetvetes, do të mobilizojë këtë potencial të mërëndshëm që ka dhe absolutisht do të del shumë e suksesshme dhe do ta merr rolin që i takon dhe do ta merr përgjegjësinë për përmbylljen e këtyre proceseve edhe kësaj pjese dhe finalizimin suksesshëm të misionit tonë dhe përfundimit të këtij misionit tonë të shenjtë. Çka do të bëjë leadershipi aktuali për PDK-s që ta aktivizojë këtë elektoratin cilit po i referohen e jojë dhe të kthehet me fiturën në zgjedhjet e ardhshme? Po, leadershipi i PDK-s ka qenë tepër i angazhuar edhe me punë obligimet e tjera që kanë dalë për shkak të krijimit të rrethonave të fundit. Megjithatë, detyra kryesore e leadershipit është që të shpërndajë detyra, të shpërndaj përgjegjësi, mos të friksohet nga autoritetet, të hap edhe ma shumë Partinë Demokratike të Kosovës për të ardhë të gjithë ata të cilët e gjenë vetën e për radhët e Partisë Demokratike të Kosovës, që vlerësojmë se kanë autoritet dhe kanë çka i dhonë Partisë Demokratike dhe kur themë Partisë Demokratike për proceset,
dhe mos të përjashtojnë askën nga angazhimi i tyne, sepse partia ka nevoj për të gjithë njerëzit, për të gjitha gjeneratet, për gjitha autoritetet që duun të kontribuojnë. Dhe ne vetëm kemë përvojën tonë, se sëherë ne kemi qenë të bashkuar, ne kemi kur suksese. Po para se me mu bo thirit të tjere, që mu bashku me të tjere, ne duhet të kryojmë unitetin tonë të mbrendshëm. Dhe kjo është të pashmangshme dhe jem thelsisht i bindur se kjo do të ndodhë në të ardhmen e afërt, që Partia Demokratike vërtet të jetë një parti e unifikume, e strukturume, edhe ma fuqishëm, dhe do t'i kryjë detyrat dhe obligimet e veta karshi qytetare të Republikës së Kosovës dhe pastaj do t'a luajë rolin e unifikimit edhe të opozitës dhe të berit opozitarizëm. Ju si duket zoti Grabosi keni marrë, nëse mund të themi këtë rolin e bajraktarit për të bashkuar këta disa figura që janë larguar më herët nga PDK-ja. Vazhdimisht po kërkoni që edhe nisma e zotrit Limaj t'i bashkuhet Partisë Demokratike të Kosovës. Apo zhvillohet negociata në këtë drejtim dhe sa është i mundur që të bëti bashkimi nismës me PDK-n? Shiqa, unë nuk do të kisha thonë që se nuk ka vend për bajraktarizm këtu, po këtu ka vend vetëm për vullnet të mirë, për një angazhim maksimal, për mos të kursy spari vetë vetën, pastaj për të kërku edhe nga të tjerë që të angazhohen, të mobilizohen, dhe jo vetëm nisën së pohon, po e them se Partia Demokratike duhet jetë e hapër dhe i të gjithë. Dhe si kurse ka qenë edhe në të kaluar. Ju e dini se nëse është patent i prurje të reja, është pikrisht Partia Demokratike e Kosovës, kur grupe të intelektualit të shtresave nga matë ndryshme dhe autoritete shumë të rëndësishme të jetës në Kosovë të gjithë mbashme, kur kanë ardhë në Partinë Demokratike, kanë adëru në Partinë Demokratike, kanë marë përgjësi në Partinë Demokratike dhe kanë dhënë kontributin e tyne dhe së bashku atëherë ne kemë bërë kthesin e madhe dhe kemë korë fitorën dhe kemë marë përgjësin e qeverisës se vend. Që unë e them me knaqësi shumë të madhe që jam shumë i sigurt se gjithë ata aktivistë, të gjithë ata ekspertë të fushave nga më të ndryshmit e ndinë veten mirë me kontributin që kanë dhënë për krimin e veprave. Ne një kohë na kanë quajt si parti apo qeveri e asfaltit, e infrastrukturës, po ne e kemi di veten shumë të ndëruar dhe të respektuar, sepse infrastruktura çdo kohë në ekonominë e lirë të tregut është themeli i zhvillimit ekonomik të vendit. Prandaj ne identifikohemi me ta, kemi kriju vepra, edhe vepra e vepra e vepra, por edhe tash ne kemi çka i dhon këtij vendit dhe e shof si të domosdoshme, të nevojshme që edhe një herë Partia Demokratike të kyçet fuqishëm, të rikthehet aty ku e meriton të jetë, të marr përgjegjësitë e veta dhe me guximin që ka, me dijen që ka, me vullnetin që ka, ti përmbyll suksesin, për i referohem edhe një herë asaj që tham në fillim, përmbyllin e misionit ton të shajt, me konsolidimin e shtetit, me plot kuptimin e fjallës. Mirë po, këtë proces ne e shohim në përmes të dialogut, në përmes të mirë kuptimit, dhe në mbi gjitha tuk e qmu dhe respektu kshilat që na vinë nga partneret ton ndërkomtar, e me theksteve qanë nga shtetet e bashkuara të Amerikës. Unë e them me përgjithësi se jam një nga ata që në kohën sa kom qenë, veçanërisht si shefi grupit parlamentar, unë kom komuniku me profesorës e ndryshëm të ambasadave në Kosovë, po me thekste veçantë me profesorës e shtetet e bashkuara të Amerikës, që sahar kom pas nevoj për këshillin e tyne, ata kanë pas nga dëshmërinë e tyne. Dhe kur nuk i kem provoku me veprimet të pamatura, me papjekuri, miqë tanë që dalën me deklarata si që ka ndodhë me kove të fundit që po ndodhë. Unë po e marrë një shembol për një mik shumë të qmushëm dhe një ri që ka kontribu jashtë zakonisht në kohërat më të vështira, në kohën e luftës, Christopher Hill, ambasadori shtetet bashkuara të Amerikës në Beograd. A i ka qenë një ri që në ka shëqru, në ka këshilu në gjitha fshatrat vendbanimet e Kosovës, që si duhet dhe projmë. Dhe ato këshila, ne nuk i harrojmë kur. Dhe ato këshilat e ti
kanë ra që kanë shpëtu me mira e mira jetat e qytetarëve të Republikës së Kosovës dhe kemi arrit pikërisht këtu ku jemi. Dhe jo rastësisht, Zoti tha që i ka dekoruar edhe me çmime të ndryshme. E jo mi provoku, por me thonë ata që kur se kanë mendu dhe se mendojnë, se Christopher Healy nuk mund tjetë armik i krijesës që ka kriju vetë. Do t'i ka bosi, si që dhjetë vitin e ardhshëm Partia Demokratike Kosovës do t'i mbaj zgjedhjet e branshme. A keni ju ndonjë preferencë se kush do të mund të ishte kryetari i Partisë Demokratike të Kosovës apo do të vazhdoj me këtë leadershipin aktual që ka? Shqo, në flasë për leadershipin aktual, ne i kem dhonë votën, i kem dhonë besimin, dhe nuk i kem dhonë besimin me ndë një prapavi, për i kem dhonë besimin taman ashtu si që në takon, me këjtë qenin tonë, dhe kryetari aktual, leadershipi aktual, e ka mështetin tonë të fuqishme, të pa diskutushme. Nëse aj e lunë rolin që duhet me lujtë, dhe dëshmonë se vërtet është mëriton tjetë kryetari Partisë Demokratike të Kosovës, ajë do të vazhdoj. Ndërsa sa i përket procesit zgjedhor, një gjithmonë kemi marrë proceset e hapta, demokratike, dhe konkurencen kur nuk e kem të drejtën e kandidimit që kemi huaj kur askujt. Edhe në kohën e Thaçit, edhe në kohën e Veselit, kem pas mundësi kush ka desht e kandi vetën të gatshëm, për të marrë atë përgjegjësi, atë rol, ka pas të drejtë. Prandaj, edhe në të ardhmen, kushdo që e sheh vetën se mund të kryjë detyrën, mund të përbush obligimet, mund të luajë rolin e një kryetari të mirëfill të Partisë Demokratike të Kosovës, absolutisht ne askush nuk do t'ja mohoj askujt atë të drejtë. Po ajo që është shumë e rëndësishme për mua është komunikimi me elektoratin e partisë, me antarësinë e partisë, me simpatizantët e partisë, por gjithsesi edhe me gjithë qytetarët e Republikës së Kosovës. Se nuk është mjaftueshme vetëm angazhimi vetëm i Partisë Demokratike të Kosovës, po është i domosdoshëm unifikimi, i bashkëpunimi dhe mbi gjitha i bashkëveprimi i gjitha subjekteve politike, i gjithë spektrit politik në vend, por duke mos përjashtu edhe shoqërinë civile, edhe gazetarë që për mendimin tim aktualisht u përgëzoi për punën, angazhimin dhe pasqyrimin që po i bëni gjendjes reale në vend. Po vazhdoni me një përkushtim hala edhe më të madh, se ka nevojë ky vend për gjithë. Faleminderit zotë Gabo. Zotë Gabo, ju faleminderit që ishe pjesë e kësaj intervistës. Faleminderit juve. Thank you.